Mjekët kanë konstatuar depresion tek fëmia një vjeçar, njoftojnë nga Ministria e Shëndetësisë. Ministri Nikola Todorov theksoi se nga 1200 mjek të testuar, 70% e tyre kanë deklaruar se nuk mundën saktë të njohin simptomat e depresionit. Prandaj ata kanë mbajtur ligjërata për edukimin e mjekëve am për të njohur shenjat e para të depresionit. Konstatuam se këtë vit është diagnostifikuar depresion tek një fëmijë një vjeçar. Të ngrihet vetëdia, me qëllim që ekspertët në këtë fushë, specialistët, profesorët, të merren me këtë aspekt, me qëllim që të mos përsëritet e njëjta. A është ajo rezultat diagnostifikimit të gabuar, duhet ta vërtetojnë ekspertët. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se sipas të dhënave të terminim, 55.000 pacientë janë drejtuar për të marrë barna antidepresive shkaku depresionit në Maqedoni, ndërsa siç thonë nga atje, është me rëndësi që mjekët të jenë të edukuar për të vërejtur shenjat e para të depresionit. Kryetari i Shoqatës së Mjekëve, Goran Dimitrov, theksoi se Maqedonia qëndron shumë më mirë duke pasur parasysh se përqindja e kësaj diagnoze është shumë më e ulët se sa ajo që u paraqit nga Organizata Botërore për Shëndetësi. Detyra jonë është që të vazhdojmë edukimin e mjekëve që të ngritet në një nivel më të lartë, ashtu siç rritet popullata e Maqedonisë, ashtu edhe shëndetësia duhet zhvillohet. Në rajon ka vende që janë edhe më poshtë në shëndetësi. Mjekët tan kur shkojnë jashtë shtetit në vendet më të zhvilluar, vlerësohen shumë. Organizata Botërore e Shëndetësisë njoftoi se numri i personave që jetojnë në depresion është rritur për më shumë se 18% në krahasim me periudhën ndërmjet viteve 2005 dhe 2015. Të dhënat për personat e prekur për vitin 2016 në Maqedoni do të publikohen në maj të këtij viti.